There is agreement of the implementation është arritur of pajtimi law dhe on zbatimin të foreigners ligjit mbi të with huajt substantial me additional steps. disa First of masa all, in regard of the përmbajtësore, registration process shtesë, of qeveria e residence permits Kosovës to është workers që and ju students siguroj concerned leje for an për initial period of 12 punëtor months dhe in student për order një to prevent periudhë any fillestare interruption prej of 12 health muajve and education services. në mënyrë që të mos pengohet To ofrimi i ensure shërbimeve shëndetësore non-disruption dhe of arsimore services në takim. on the full Jemi përqendruar implementation në of the zbatimin law e on plotë të ligjit foreigners, mbi të huajt. we discussed Kemi the diskutuar implementation what zbatimin will e start tomorrow. që do të fillojë nga We have nesër. had intensive talks with the government of Tartmen Kosovo kemi in pasur course of diskutime last few weeks. intensive me qeverinë e Kosovës today, gjatë javëve të fundit There dhe is sot agreement of the është implementation arritur of pajtimi law dhe on zbatimi të foreigners ligjit mbi të with huajt substantial me additional steps. disa First of masa all, in regard of the përmbajtësore, registration process shtesë, of Kosovo sidomos Serbs kur bëhet fjalë and për regjistrimin temporary e residents. banorëve So, Prime serbë Minister të Kurti, Kosovës thank you dhe very much for personave your me leje constructiveness. qëndrimit të I would like to përkohshme. thank Ju also falenderit shumë, zotë for the kryeministër, për pritjen constructive dhe approach për of the qasjen Serbian konstruktive political leaders të in udhëheqësve Kosovo serb and politik të the Kosovës. European Union Special Representative This morning, Mbajtëm where një takim we konstruktiv welcomed the në overall mëngjes, ku commitment by kemi Kosovo mirëpritur to the rule of përkushtimin law dhe zotimin and e its Kosovës December's për sa i përket decision sullimit to të ligjit gradually dhe implement the law on vendimin e foreigners dhjetorit and the për law on zbatimin vehicles, gradual which të allows ligjit mbi të huaj dhe for a për comprehensive and automjetet accessible që information lejon campaign një for those fushat affected. We vetëdijsuese have për ata të followed afektuar. the outreach efforts and Kemi preparatory vazhduar steps me undertaken by përpjekjet për the Kosovo vetëdijsim institutions and note me positively angazhimin e the institucioneve të efforts made Kosovës dhe to kemi ensure an orderly implementation of both laws. dhe pranojmë The përpjekjet e information institucioneve për campaign has zbatimin been e të rolled dyja out ligjeve. and necessary Fushata details vetëdijsuese continue to be informative ka provided at filluar crossing dhe points and at the po airport ofrohen in line with the informata law and në pika të languages. ndryshme duke përfshirë We take note of aeroportin the plans në of the harmoni me government of ligjin Kosovo mbi to gjuhët. integrate Serbian supported Kemi health and parasysh education institutions within the Kosovo framework, përpjekjet e fully qeverisë in Kosovës line për with integrimin prior e dialogue agreements institucioneve and other të EU and Kosovës regional për commitments. përfshirjen e komuniteteve We në take note harmoni me of Prime Minister zotimet që kanë Kurti's dalë commitment nga to implement the marrëveshjet e aforementioned ndryshme me law Bashkimin Evropian while dhe allowing për for a zotimin e non-disruptive zotriut of Kurti these për services amandamentin e within the ligjit Kosovo duke legal mos framework. ndërprer ofrimin e Any shërbimeve process në affecting suasa these të institutions kornizës requires time. ligjore që ekziston. Gjitha këto ndryshime It should be ligjore kërkojnë inclusive kohë. and Përpjekjet confirmed duhet të within jenë the framework of all përfshirëse dhe duhet të relevant konfirmohen agreements në reached with the harmoni EU me facilitated dialogue gjitha and other EU and marrëveshjet regional të cilat kanë agreements. rezultuar nga dialogu me We Bashkimin insisted on Evropian. structured consultations throughout the process Kemi with zhvilluar representatives of the konsultime Kosovo me Serb përfaqësuesit community e to komunitetit seek their serb buy-in. në përpjekje për të This process gjetur should be carried out in close cooperation with me as EU Special pajtimin e Representative tyre. for the dialogue and the Pra process that I unë sit with. jam përfaqësues special In this në kuadër të context, këtij dialogu dhe në We këtë consider the kontekst ne key konsiderojmë priority se that the government of prioriteti Kosovo kyç që secures qeveria e residence Kosovës permits to është që workers të and ju students siguroj concerned leje for an për initial period of 12 punëtor months dhe student in për order një to prevent periudhë any fillestare interruption prej of 12 health muajve and education services. në mënyrë që të mos pengohet ofrimi To i ensure shërbimeve non-disruption shëndetësore of dhe arsimore, services, të sigurohet we've asked vazhdimësia Kosovo e to allow the shërbimeve use of e për ID këtë cards duhet të issued no later than 15 March 26 by Serbia for those living in Kosovo as a means of identification for administrative processes. At the same time, the government of Kosovo should register the individuals eligibly in the Kosovo Central Civil Status Registry System on the Kosovo law according to their civil status. harmoni And with that, dhe we concluded pra me this statusin morning. e tyre Thank you very much, Mr. Prime Minister, civil. once again. Ju falenderoj shumë zotë kryeministër edhe një herë.